Me këtë punë që kemi neve, shumë punë e vështirë, shteti na ka vënë shkelmin, unë kam 10 hektar tokë me qira. Nuk zdi të marrë një subvencionim nga shteti, kam 100 krerë bakti. Një kokrë leku se kam marrë. Ata nuk vinë na pyesin njerë, ka specialistin veterinarin e manë zyrë. Nuk din nga këtë ardhë njerë. Një vaksin para ca vitesh na bëjnë një dy vaksina, bëjmë një bluçeloz dhe implasje, si vjet nuk kemi as për plasje, as, or as një lequm që ka vajtur në vjet e kishim 1600, si vjet 1400, 4 kg lequm shdele dhe 1 kg djathë, që i bje me llogori që bje, 2500 kg lequm qit, me atë që bëjmë me llogori. Ai si vjet në e ka bëjmë 1000 kg. Ne ta që jemi dituruar që ta marim baktin, ta heqim, ta shesim dhe të rrim djetë. Ne i kërkojmë gjitha, ne subvencionim nuk ne e pështetit. Që në tërë botën, bujësia subvencionohet. Po nuk patëm subvencionim, ne jemi drejt falimentimit. Po të aplikimin e i ka, për çaj ka zyrtartë? Baktia nuk të letë dalësh, dhe vinjë të rrinjë një javë në firë, të aplikojnë, ajo e ka punë në atë ditë. Ajo e dajtë apliko. Ti i ke zyrtartë, ke specialista, ajo i ke gjithë, pse i manë zyrë? A i merë lekë, unë atë edhe unë, ne i paguim dhe ata. Hajde dhe edhe, shiko mua, registrom. Hajde dhe toka. Se të bërëth unë. Edhe pa vajtë me ditë aplikojmë, jo do vish nesër, jo do vish pas nesër, jo s'punon kompjutri. Se ne dhe kemi vajtu, edhe s'kemi zidhur asin gje. Ne protestët do të vazhdojmë. Dhe sa në zidhën, edhe dim kjo nuk në zidhët, së kur të rrim dhe një muaj dhe një vit në këtu, me qëtet jeshtë, në falë. Me i shtetë që është si kërë neve nuk e të dim që është. Ore, shpresa ne falendrojmë dhe juve, se zeri juaj ndihet më shumë. Ulja e çmimit të qumshit, subvencionimet e dobta, shumë fak, fare, nuk janë mjaftueshme. Na e kemi dalë protest, s'kemi dalë për qejf. Po të ishë për qejf, do venim atje ku ishë për qejf. Këtu e Levanit. Kemi diferencim të math në lidur me çmimin e qumshit. Dele. Kam rrët 300 kërër dhele. Sa është asë e qumë që i qumë? Po, mbi një kuntal qumë është në ditë. Në qarë qumë në uamari? Shumë dobet, mos fol fare për të. Si vjetë njërë është shumë keqë. Edhe vjetë kemi patur diferencime. Pse do kemi diferencime? Për qmimin e qumë shqit. Kujtja e kërkoj? Kujtja e kërkoj? Po që e vërris, kujtja e kërkoj ma? Vetës tonë.